medias, por në fakt vetëm disa javë më parë, në 25 korrik, News 24 i kanë bërritur një vendim për të dalë nga godina e ekzistuese. Një godinë që në fakt i ka dhënë jetë televizioni News 24 për 20 vitesh aty. Si e cilësoni ju këtë vendim për të cilën Gjykata e ka rrëzuar dhe për momentin jemi ende në këtë godinë? Duhet zbatohet vendimi i gjykatës. Në qoftë se gjykata e ka rrëzuar, sigurisht duhet zbatohet vendimi i gjykatës. Tani, unë nuk kam parasysh se e kujt është godina, nuk e, urdhri administrativ, urdhri gjykatës prevalon mbi urdhrin administrativ. Kjo është në çdo shtet ligjor, kjo është i rregullt. Zotë Berisha, më herët keni denoncuar se gledis në